Et comme les coups, comme nos coutis, et quand on aime beaucoup rire, et qu'on fait que de cachorrer, là, avec un coup, c'est un coup de là. Si une kësëll kuqe, e cila ec në pyll për të mbledh lule për gjyshin e saj, ashtu duket sot edhe doa. Po ka thonë gjithin a kanë krenar që djali një vogël, po ka ka shumë talent në moshë të re. Edhe kur nuk dorëzohesh kur, ja ku jam. Tu në gjatë jeta botë, ne jemi fëmi, jetës i këndojmë, mira përshëndetje, botës i drejtojmë. E ardhmja juaj jemi, na lejoni sot, dashuri të mbjellim, jo tym edhe lot. Të faleminderit zonja Drenush për këtë poezi kaq të bukur, sepse unë dhe fëmijët tjerë paksa arritëm ta shohim e ta eksplorojmë botën përmes vargjeve tuaja.